ulëritës është Ilir Meta, i cili mori votat duke nxitur urrëtitjen për Sali Berishën dhe ato vota i përdori që të mbajnë pushtet Sali Berishën. Po me një pafityrësi bajate, kryetari i Partisë Socialiste, duke u përpjekur të fshihet pas fustanit të mimit, përdor të njëjtën retorik armiqësore ndaj LSI-s. Koalicionit të turpit që lindi prej votave të vjedhura nga Saliu e të trafikuara nga Iliri, të koalicionit të turpit që rrin këmbë vetëm për të vjedhur. E kam thënë dhe përsëris, Ilir Meta shmiku im. Edi Rama, tashmë kryetari i sektit të spionëve të Shqipërisë. Kjo fundërin e pashëmbullt morale e shoqërisë shqiptare. Frika natyrale e hajdutit të zënë me preshënduar. Nëse ka njeri frikacak në këtë vend, i pari është Edi Rama. Kujt më shumë se Ilir Metës janë falur përçarjet, ilet, skandalet dhe i është dhënë kaq e kaq herë mundësia të rilind, i penduar, i burruar, i kthjelluar. Nuk ka shansë rilindja të shkarkoj Ilir Metën. Absolutisht, jeni të sigurt ju. Njëzet vite më parë, ndoshta askush nuk do ta kishte menduar se nga bashkimi i rrugëve të dy politikanëve të rinj, po niste një histori e gjatë, miqësie dhe armiqësie. Kjo është historia e Edi Ramës dhe Ilir Metës. Një raport i ngritur mbi buzëqeshjet dhe përqafimet në publik, por i mbizotruar nga urrëtia, bezdia, mosbesimi dhe përçmimi pas kuintave. Edi Rama dhe Ilir Meta janë takuar për herë të parë dikur në fillim të viteve 90. I pari si publicist, kurse i dyti si deputet i Partisë Socialiste. Rama aso kohe ishte pedagog i Akademisë së Arteve, një piktor që ironizonte jo pak socialistët e vjetër. Ndërkohë, Meta ishte një socialist tradicional. Dy njerëz që vinin nga rrugë të ndryshme, me ide të ndryshme. Marrëdhëniet e mia me zotin Rama kanë patur oscilacionet e tyre. Ndonjëherë këto kanë bën edhe me tipin e vet personit. Ne nuk jemi njëti tip. Ata janë ulur për herë të parë në një tryezë zyrtare shtetërore në prill të vitit 1998. Publicisti Rama ishte bërë ministër kulture, ndërsa Ilir Meta, sekretar shteti për punët e jashtme në qeverinë e Fatos Nanos. Ky i fundit ishte një lider liberal që mbante pranë kritikët e brendshëm, siç rezultonin dyshja Rama-Meta. Besoj ajo ka qenë periudha ku është ngjizur, po themi, kontakti dhe bashkëpunimi politik mes tyre. Fillimisht do thosha që një bashkim i lumtur, kur Rama ju bashkua qeverisjes Partisë Socialiste. Drejtimin e Partisë Socialiste. Sigurisht që zoti Meta ka patur një synim edhe më të vjetër. Në tetor të vitit 1998, Nano i le vendin Pandeli Majkos në krye të qeverisë. Meta merr postin e zëvendës kryeministrit, ndërsa Rama mbetet ministër kulture. Kemi funksionuar shumë mirë, madje do të thosha në mënyrë perfekte, gjatë kohës kur kemi qenë në qeveri, kemi qenë disa qeveri bashkë, pozicione të ndryshme. Nga këndvështrimi im ishte një bashkëpunim krejtësisht i sinqert. Simpatia që ata kishin krijuar për njëri tjetrin, po forconte një binom të fuqishëm brenda Partisë Socialiste kundër Fatos Nanos, edhe pse mes dyshes mbizotronte mosbesimi.
rrugës mos pajtimet, ose njerëzit e cilët janë larg garës për të qenë fuqishëm, bashkohen. Çfarë ka qenë rasti i Ilir Metës me Edi Ramën. Jo për ta eliminuar, por për ta zhvendosur fatos Nanën nga politika. Ka patur bashkëpunim mes tyre, por më vonë edhe, po themi, ndarje. Tek Edi Rama po forcoi ambicia për të zgjedhur kryetari i Bashkisë së Tiranës dhe për këtë kishte në krah kryeministrin Ilir Meta. I kushtëzuar nga kjo misire mes dy varësve të tij, Fatos Nano mbështet Ramën për kandidimin në krye të Bashkisë së Tiranës. Ai arrin të fitojë zgjedhjet përballë Besnik Mustafait në tetor të vitit 2000. Me Ilir Metën kryeministër, Rama siguron nga qeveria fonde të mëdha, duke çuar përpara shumë projekte që pastruan Tiranën nga kioskat dhe mbeturinat. Thelbi i zotit Rama është puna, është ndryshimi, është padurimi për të prodhuar rezultate. Me mbështetjen e fortë të kryeministrit Meta, Edi Rama u bë dhe kryetari i Bashkisë në vitin 2000 dhe këtu ka pasur gjithashtu një bashkëpunim fort midis tyre. Mendoj që kulmi i marrëdhënieve të tyre ka qenë kur Meta ka qenë kryeminist dhe Rama kryetar bashkie. Qeveria e Ilir Metës shkarkoi gjithë fondin rezervë Këshillit Ministrave për Bashkinë e Tiranës. Dhe pozicioni i tij politik që ka pasur atëherë ka qenë i ndërlidhur me dëshirat e Ramës për ta ndryshuar Tiranën. Populariteti i Ramës ishte në kulm. Kryebashkiaku i Tiranës tashmë kishte forcuar miqësinë me Ilir Metën. Në fushatën zgjedhore parlamentare të vitit 2001, ata dilnin të dy përballë shqiptarëve dhe kërkonin votën për Partinë Socialiste. Tu ofrosh sot shqiptarëve një aventurë financiare, si ajo që ka kurajon të ofrojë Partia Demokratike, do të thotë as më shumë as më pak, se sa t'ju kërkosh votat për të zgjedhur sudën kryeministre, Shamsie Kadrien ministre të financave dhe Salien presidentet Republikës. Pas zgjedhjeve, raportet Nano Meta u prishën, pasi ky i fundit nuk u konfirmua si kryeministër. Meta ja kthen me të njëjtën monedhë, duke u bërë pengesë në aspiratën e Fatos Nanos për të bërë president. Raporti i tij me Ramën forcoi më tej. Sulmit pa besë që kryetari i Partisë Socialiste ka ndërmarrë jo thjesht dhe vetëm ndaj meje, por ndaj vetë forumeve të zgjedhura të partisë së tij, si dhe ndaj qeverisë shqiptare të miratuar në këto forume, për të imponuar përmes një presioni të patolerueshëm, me çfarëdo kosto për ne të gjithë, për Partinë Socialiste e për vetë Shqipërinë, kandidaturën e tij të vetëshpallur për president i Republikës. U përvijua, si thua, dhe një kësaj radhe po them një aleancë politike midis Metës dhe zotit Rama për të spostuar, për të sfumuar rolin e zotit Nano. Në këtë kohë, me kërkesë të së djathës, ishte ngritur i famshmi Komisioni Timor, Oldashi, për të kontrolluar tenderat e Ramës si kryebashkiak. Në NZ, thuajse sulmi ishte koordinuar mes Nanos dhe opozitës së djathtë. Jo vetëm kaq, pasi ishte larguar në janar të vitit 2002 nga posti kryeministrit, Meta bashkon votat me PD dhe largojnë kryeprokurorin Arben Rakipi për të zgjedhur Theodoris Sollakun. Nano u bllokuar në parlament nga mbështetësit e Metës. Të dy ata u takuan në Korfuz në maj të vitit 2002. Aty, Meta mëson se kryesocialisti Nano kishte pasur një takim të fshehtë me Edi Ramën. Dhe këtu nis krisja e parë. Meta ndihej i tradhtuar. Zoti Rama filloi të lançonte vetveten si një pretendent për të drejtuar Partinë Socialiste. Këto ambicie besoj se nuk çonin dot në një bashkëpunim të drejtë për drejtë mes tyre. Në këtë kohë, kryebashkiaku Rama po interesoi për të marrë Partinë Socialiste, por pa u shfaqur hapur asnjëherë. Dëshira e Metës për të bërë kryetari i socialistëve dukej se po venitej.
Meta u zgjodh zëvendës kryeministër në qeverinë Nano në vitin 2003, por nuk qëndroi gjatë, pasi tensionet u riaktivizuan. Në një kohë kur kreu në qeverisë i thotë zëvendësit ti kriminal, ky tjetër i kthehet e i thotë legal, ish presidenti, e arkonisht njëri ndër konkurrentët për kryetar partie. Thot për kryetarin e partisë do të kishte mbetur një burgozor ordinar, nëse partia drejt kreut të Selis Roz. Sot e kësaj dite, ende nuk dihet nëse ky ishte një plan i Metës dhe Ramës, apo rrugët e tyre u ndan nga pakënaqësitë. Meqense synimet ishin, po themi, jo të përbashkëta, jemi detyruar të themi që s'ka patur ndonjë bashkëpunim, po themi, të hapur që mund të quhet i sinqert mes tyre. Vetëm 2 muaj më pas, në Kongresin e Dhjetorit 2003, Rama vendos të kandidojë përballë Fatos Nanos. Edhe pse hapur, nuk e kontestoi kurrë në atë kohë kandidaturën e Ramës. Meta nuk nguroi të shfaqte mosbesimin ndaj njeriut me të cilin kishte bashkëpunuar ngushtë. Pse ta kondani kryetarit të Partisë Socialiste? Unë nuk jam shumë i sigurt për aftësinë dhe për gatishmërinë e Partisë Socialiste për ta pranuar këtë zgjidhje, jo thjesht për të pranuar zotin Rama, po për të pranuar një ndryshim të tillë. Ne duhet të ndryshojmë sot për ta kthyer nesër partinë tonë në një arenë debati të ideve të reja, përmes një mënyre të re të menduarit bashkëtetës son, larg frikës se mund të ndahemi, përçahemi, përjashtohemi si armiq dhe si tradhtar. Rama tentoi një afrim me fraksionin e fortë të Metas në Kongres, përmes fjalimit, ku kritikonte korret e ashpra të mbështetësve të Fatos Nanos kundër Ilir Metës. Nuk kemi nevojë për një opozit brenda nesh. Unë sërish do t'jem edhe në zgjedhjet e 28 dhjetorit vullnetari socialistëve të Tiranës dhe padyshim edhe i sfidantit tim Edi Rama. Leadershipi aktual është zhytur jo vetëm demagogji, por edhe në një gjuetin shtrigash. Mua nuk më ka ndalur Sali Berisha me mitingazhet e time automatik për të folur me socialistët në shes Tropojës dhe jo të ndalin këto disa njerëz të futur për të provokuar. Nuk kandidoj për kryetar të Partisë Socialiste, meqense vazhdimisht më është kërkuar që të hyj në një lojë të tillë, jo se jam trembur konkurimit, por sepse asnjëherë nuk e kam pasur këtë si synim timin të paracaktuar. Unë jam i paduruar që ne bashkarisht të rifillojmë të punojmë. Dhe unë nuk mendoj se kushtet janë të pakapërcyeshme, siç tha kryetari i partisë. Dua të them, një bashkësi nuk vdes kur vdesin njerëzit mër shok dhe vëllezër. Një bashkësi vdes kur vdes arsyeja për të qenë së bashku. Në një bisedë me një figurë të partisë në një qytet, më tha, kot ka ardhur këtu në këtë konferencë. E kemi ndarë mendin, do ta pastrojmë gardhin nga terrat, vetëm trëndafila do t'i çojë Fatos Nanos në kongres. Politika nuk është thjesht fjalime, pavarësisht se zoti Rama është ekselent edhe në fjalime, por se politika është mbi të gjitha aftësia për të bërë diçka që preket. Tike, përballë Fatos Nanos, ndërkohë që Edi Rama kishte braktisur fushatën në Tiranë dhe priste në eshtje për verdiktin elektoral. Pas 8 viteve në pushtet, Partia Socialiste del në opozit, ku siç pritej, Lëvizja Socialiste për Integrim e Ilir Metës luajti një rol të rëndësishëm. Fatos Nano dorhiqet dhe tashmë Edi Rama duket se kishte të lirë rrugën drejt kreut të Selis Roz. Kuptohet që largimi i Metës e krijoi këtë mundësi të mos kishte potenciale të tjera kandidimi përveç zotit Rama. Me gjithë kundërshtit, në tetor të vitit 2005, Rama merr kryesimin e Partisë Socialiste. Ai vendos t'i shtri dorën Ilir Metës. Nuk kam pas në kryeset kongresit sepse kam pasur bindje që do bëj Edi Rama kryetar. Për vetëm arsye sepse nuk ka pasi kandidat. Edi Rama e kishte të qartë se nëse e majta qëndronte ndar, dita e rikthimit në pushtet do të ishte shumë e largët. E po ashtu, pozicioni i tij në krye të partisë do të rrezikohej.
marrja e Partisë Socialiste nga zoti Rama krijoi një lloj distensioni midis dy forcave politike dhe në parlament deri në vitin 2007 ka pasur një bashkëpunim. Thelbi i deklaratave të Ramës ishte bashkimi i së Majtës dhe nisja e një rruge të re së bashku me LSI-n e Ilir Metës. Mes së rreshtave, nuk fshihej as bezdia që ai kishte për zërat ndryshe brenda partisë së tij. Ne nuk mund të jemi më një familje ku debati i brendshëm bëhet problem i gjithë komshive dhe i gjithë lagjes. Është një parti ku të gjithë do duan trokasin. Është një parti ku të gjithë do duan të kthehen dhe të jeni sigurt që do kthehen. Siguria e Ramës për bashkimin me Metën dhe figurat e tjera haste në mosbesimin e fortë të kreut të LSI. Ky i fundit nuk ja kishte harruar takimin e fshet me Nanon dhe lojën për marrjen e partisë në vitin 2003. Do të shikojmë qëndrimin që do të mbajnë drejtuesit e rinj ndaj arsyeve pse vërtet u ndaj o forcë politike. Pas vitit 2005, asgjë nuk po ndryshonte. Meta po tërboi nga qëndrimet e ftohta të Ramës dhe shpesh lëshonte thumbën ndaj tij. Dhe janë ende me mendësit e para Trekorrikut. Hileqar e dritë shkurtër, makiavelist që aleancat të ngren jo mbi parime, por mbi llogari meskine. Gjua e ashpër shuhet shumë shpejt. Në 24 maj të vitit 2006, ndodha ajo që të gjithë e prisnin brenda së Majtës. PS LSI bashkohej në një koalicion opozitar dhe mes dy liderëve nis një pranverë e re. Ne shohim se shumë nga ato propozime që i dërguam Partisë Socialiste dhe partive tjera të koalicionit janë të reflektuara. Kjo është tryeza e të nesërmes së garantuar për atë shumicë shqiptarës që padrejtisht sot janë në opozitë. Zgjedhjet lokale të vitit 2007 ishin në prag dhe pavarësisht bashkimit, palët kishin mosmarrveshje të shumta. Ka segmente destruktive edhe në opozit, të cilat nuk duhen zgjedhje, janë ato segmente të cilat të tjera gjëra vendosin së bashku me ne në tryezën e koalicionit dhe tjera gjëra deklarojnë jashtë të tryezës. Pas shumë përpjekjesh apo hezitimesh, edhe njëherë Meta dhe Rama sheshojnë mosmarrveshjet dhe arrin akordin për koalicionin parazgjedhor për betejën elektorale të 20 shkurtit të vitit 2007. Ishin e dyshimit të arri, u arrit, marrëveshja dhe në 18 shkurt arri dhe fitoria. Marrëveshja parashikon dhe garanton fitoren e koalicionit bashk për të ardhmen. Meta dhe Rama fitojnë me kandidat të përbashkët bashkit më të mëdha në vend. Ky sukses nuk i mbajti pranë për shumë gjatë. Ne vlerësojmë se koalicioni opozitar ka pushuar së funksionuari përgjegjësia kryesore është e leadershipit të Partisë Socialiste. Iliri ka humbur përgjithsisht qetësinë. Unë mendoj që mbas 2007-s kam filluar të ndërtohen edhe linja komunikimi midis kreut të LSI-s, zotit Meta, edhe Partisë Demokratike, zotit Berisha. Rama kishte nisur kontaktet me Berishën për ndryshimet kushtetuese të materializuara në prillin e vitit 2008. Këto ndryshime, nga Meta, u lexuan si përpjekje për eliminimin e LSI nga skena politike, në një sistem zgjedhor që penalizonte partitë e vogla. Kushtetuta e Shqipërisë nuk mundet të ndryshojë as në mënyrë klandestine, as në mënyrë korruptive dhe as në mënyrë arbitrare për të krijuar jo një po dy Berisha në Shqipëri. Ne do të vazhdojmë të luajmë një rol përcaktues dhe të patjetërshëm për të gjitha ato reforma që i duhen vendit. Zoti Meta e mori si një mesazh ndryshimin e kodit si luftë kundër tij. Në vitin 2008 u pa qartë që zoti Rama kishte për qëllim të forconte rolin e Partisë Socialiste, të dobësonte rolin e partive të tjera të majtë të koalicionit. Në 2009 në Partinë Socialiste ne ishim të bindur që fitojmë zgjedhje. Por madje bëm dhe sistemin zgjedhor që u desh. Sigurisht Berisha e kapi këtë lojë në anën tjetër,
e përdori vetë i pari dhe fitoi betejën i pari. Aso kohë, Meta u bë në krye të një aksioni të gjerë politik kundër ndryshimeve kushtetuese. Lideri i LSI, në atë kohë, nisi një ofensiv akuzash ndaj Edi Ramës. Bëhet me Sali Berishën për interesat e tij dhe të Sali Berishës kundër demokracisë. Nuk hyn lëvizja socialiste për integrim koalicion me Sali Berishën siç ka hyrë Edi Rama. Të ndryshosh thelbin e kushtetutës. Vetëm që Edi Rama të marrë listat e mbyllura partisë vet për të mbyllë gojën Petrokoçit me shok. Në atë kohë kemi qenë aleat sepse unë mendoja dhe mendoj që ndryshimet kushtetuese 2008-s ishin negative. Po merrni përgjegjësinë për i kushtetut që në rast se do të miratohet nga ju, sot do të quhet kushtetuta e Gërdecit, ku gjenden peng që të dy tashme. Faleminderit. Rama rinte kryesisht në eshtje, apo jepte ndonjë përgjigje jo të drejtë për drejtë. Meta intensifikoi aksionin deri në protesta në rrugë dhe greva urie brenda sallës së parlamentit. Kur Sali Berisha ishte duke u rrokullisur pas krimit shtetëror të Gërdecit, ishte Edi Rama që mbajti të mos binte. Ne do të krijojmë një front shumë të gjerë për të mbrojtur votën e lirë, për të rivendosur shenjtërinë e saj ndaj dhunuesve Rama dhe Berisha. Meta kishte hyrë në grevurie për këtë kod zgjedhor dhe për sistemin demokratik. Pra, në kuptimin parimor të fjalës, Meta ishte korrekt. Meta adoptoi një linjë kundërshtimi të fortë, edhe pse deri në fund u përpoq që me zotin Rama të gjente një linjë bashkëpunimi, po kjo me sa duket u bë e pamundur, aq më shumë që u pa qartë që zoti Rama u mor vesh me zotin Berisha në atë kohë. Ky moment shënoi një çarje të fortë sërish brenda smajtës që pamundsoi bashkimin në një koalicion në zgjedhjet e vitit 2009. Meta vionte me gjuhën e ashpër, kurse Rama përsëriste tokfjalshin miku im Ilir Meta. Iniciojmë sot ndërtimin e koalicionit të ri e Majta për integrim. E kam thënë dhe përsëris, Ilir Meta është miku im dhe jam i keqardhur teksa e shoh për ditë e më të mllefosur ndaj Partisë Socialiste, duke bërë kësaj që tek ai Sali Berisha të shohë shpresën e tij të fundit. Por sidoqoftë, ne do t'i fitojmë zgjedhjet e vitit 2009. Po me një pafitërsi bajate, kryetari i Partisë Socialiste, duke u përpjekur të fshihet pas fustanit të mimit, përdor të njëjtën retorik armiqësore ndaj LSI-s, si në 2005-ën. Esenca ka qenë që Rama ka qenë i bindur që i fiton zgjedhjet vet. E ka pas një arrogancë çuditshme. Dhe kur kam shkuar në zyrë, në dorën e Majt Breshke, në dorën e Djath Lapsi, për një 20 minuta që kemi qenë bashkë, vetëm 2 herë ose 3 e ka quar kokën lart. Më tha, unë nuk mund ta bëj koalicionin me Ilir Meta. Ai takon një botë tjetër. Duket se Rama nuk i kishte bërë mirë llogarit, kurse Meta harron premtimin për largimin e Berishës. Partia Demokratike siguron 70 mandate dhe ftesës së Berishës për koalicion, Meta nuk vonon shumë dhe i përgjigjet pozitivisht. Kreu veprën më shëmbullore të mashtrimit publik, duke marrë 83.000 vota në emër të çlirimit të shqiptarëve nga Sali Berisha dhe duke i përdorur ato vota për të ulur në prerin e Sali Berishës. Nuk është diçka e re në Shqipëri. Politika bëhet hapur, bëhet në mënyrë transparente, bëhet në mënyrë ndershme. Diversioni nuk është politikë që unë ja vlen të merrem, është politikë e vjetër, është që nga koha e Partisë Punës. Ajo që ndodhi menjëherë mas zgjedhjeve, pra aleanca, shpallja e aleancës qeverisë midis Partisë Demokratike dhe LSI-s, ishte diçka e pjekur në kohë. 2009 e ndërtoi
një koalicion PD-LSI, ku i dha LSI-s fuqi me 4 deputet ma shumë se sa të kishtë 20. Ne në PS thonim që ndjes pas LSI-a, nuk na doli ashtu që ndjes pas LSI-a. Ata morën 4 mandate, të cilat sigurisht vendosën të i bashkojnë me Partinë Demokratike dhe ishte zgjedhja e tyre. Nuk i kishin asnjë borxh Partia Socialiste. Dhe nga përballja me të vërtetën, ekutivet marra peng, nuk e shpëton dot. As i dënuari me turp që vrapoi t'i ulet në prerjen e lënë bosh nga Xhuveli. Nuk kemi tradhtuar askënd, kur bëhet fjala për punë tradhtish, i vetmi që nuk mund të flasi është pikërisht personi në fjalë. Gjua e ashpër e Ramës adresoi kryesisht ndaj Metës në atë aksion politik. Sali Berisha nuk do të bëhej më kurrë kryeministër sikur Ilir Meta, të mos bënte horrllëkun që ne e paralajmëruam kohë më parë. Kishte qëllim të mbulonte në një farmase edhe gabimet që vetë zoti Rama ka bërë në sjelljet me aleatët e tij. Rama arrin të mposhtë lehtësisht Maqe Lakrorin dhe konfirmohet kryetari i Partisë Socialiste. Opozita bojkoton parlamentin dhe nis protestat në rrugë për hapjen e kutive të votimit. Do të vi turp për të veprim të pajisësikuar që bëjnë thjesht për probleme të brendshme statutore. Njeriu që shiti tek Sali Berisha 83.000 zëmra për një karrige ministri e quan demokraci që funksionon, sepse na pas ka akoma protesta. E gjithë kjo politikë destruktive synon të dëmtoj sa më shumë imazhin e vendit, nuk synon të hap kutit. Iliri është i majt kur është majtas dhe i djath kur është djathës. Në atë kohë, Rama zbërthehet duke treguar prapaskena dhe intriga të Ilir Metës. Ëndra Ilir Metës për të bërë kryeministër është e njohur nga të gjithë, edhe gatishmëria e tij që për të bërë kryeministër të bëjë gjithçka tihet nga të gjithë. Betejë e gjatë për hapjen e kutive u mbyll pa rezultat për Edi Ramën. Gjatë kësaj kohe, një skandal i plasi kreu të LSI-s, Ilir Metës. Ai u filmua me blok në dorë, duke ndarë pazare për ndërtimin e një hidrocentrali. Ryshfeti ishte 700.000 euro. Gënjeshtra shumë më elegante kanë larguar njëre mirë nga politika perëndimore burrat ndaj shteti, jo Laro, si Meta i Saliu. Edi Rama, tashmë kryetari i sektit të spionëve të Shqipërisë. Kjo fundërin e pashëmbullt morale e shoqërisë shqiptare. Ky njeri që mohoi aftësinë e të birit në gjyq. Ky njeri që akuzoi babain e tij si babain e djalit të tij. Ky njeri i pander, i pa familje, pas një norm, synoi të bënte një puç në Shqipëri. Saliu po vazhdon të provokojë, duke mos dashur të pranojë se Ilir Meta është prasi i kapur në dorën e tij dhe duke u sulur opozitës si i marr me atë pras në dorë. Video e cila u paraqit absolutisht që ishte regjia dhe trukimi i vet Edi Ramës. I rin ngjitur Saliut si Meta këpucës. Ngjarjet e tyre me njëri tjetrin kanë shumë gjëra që nuk e harrojnë njëri tjetrin, nuk është vetëm video. Nuk ishte në një platformë konspirative e opozitës asaj kohë. Ajo doli në mënyrë aksidentale për shkak të marrëdhënieve ndërpersonale me ta prifti. Nuk ka lidhje këtu Edi Rama. Ajo ka qenë betejë mbrëmshme e njerëzve të cilët kanë luftuar për pafundësi lekësh. Ajo video ishte guri për opozitën që të rikthej protestave. Në demonstratën e 21 janarit të 2011-s, 4 protestues do të vriteshin në bulevard në qeveria e Sali Berishës. Kriminalët, banditët, flokpalarët, të droguarit e Edi Ramës vunuan, sulmuan me çfarë mundësi policët e këtij populli. Stina e protestave u zbe. Në pranverë, partitë po bëheshin gati për betejën e zgjedhjeve lokale, kurse urrëtia mes Ramës dhe Metës kishte arritur kulmin. Ka njëri i bukur. Na ka gjetë hall thot se Iliri thot s'është as pozita as opozita, është depozita thot. Erdhi koha që qytetarët e Tiranës të ndahen një herë për gjithmonë
me tiranin e Tiranës. Armondi është përsëri i juaj, vite drite larg bllokut Kusaris. Meta investohet fort në fushat për të larguar Edi Ramën nga drejtimi i Bashkisë së Tiranës, gjë e cila ndodhi edhe pas manovrave të dyshimta në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, me votat e hedhura në kutinë e gabuar. Rama ndali gjuhën e urrëties, e po ashtu edhe Meta në pranverën e vitit 2012. Kjo kohë përkon me periudhën kur mes të dyve u gjetën disa kanale komunikimi. Dhe për këtë e kam bindi Ilir Metën, pastaj në një takim në një restoran blogu, dhe kemi folë gjatë dhe i kemi treguar arsyet pse duhet të meranën. Në një maj të vitit 2012, në vilën e Ilir Metës në Gjirin e Lalzit, konsumohet darka që të gjithë e njohin si darka e ngjallave. Ndërmjetësi, thuhet se ka qenë biznesmeni Leonard Koka, vëllai i Lefter Kokës, aso kohe një prej njerëzve më të afërt të Metës. Kjo darkë u duk se shëshoi për plasjet mes Ramës dhe Metës. Është data 1 prill, jemi në vitin 2013. Këto që shihni në atë që njihet si dita e gënjeshtrave, janë pamjet e një bashkimi të ri mes Edi Ramës dhe Ilir Metës, në prezencën e disa zyrtarëve të Internacionales Socialiste. Ata në nënshkruajnë kartën e parimeve, dokumentin themel të koalicionit të ri që po lindte. Ne sot jemi së bashku për të filluar një rrugë të re dhe për t'i dhënë Shqipërisë një perspektivë të re. Bashkimi i të majtës shqiptare dhe gjithë forcave progresiste, përmes kësaj marrëveshje, është një aksion politik historik. Një aleancë e tillë, mbas një lufte të rrept të ashpër, pa dorashka, do thosha edhe jashtë çdo norme të etikës. Ata edhe kur takohen, vështirë se flasin për tema serioze. Domethënë më shumë merren vesh në distancë se sa kur takohen. Kam parë që ka klimë mosbesimi të spikatur në njëri tjetër. Në sfondin e simbolikës së 1 prillit, përqafimet e buzëqeshjet nuk bindën çdo kënd, që kujtonte akuzat, mallkimet e përbetimet për ndëshkim ndaj njëri tjetrit. Unë do të thosha që i ribashkoi frika e zotit Rama për të marrë përsipër sfida të forta. Zoti Rama donte një fitore të sigurt në vitin 2013. Nuk është çështje dashurie apo urrëtie, por kur është interesi për bashkët, gjërat shkojnë mirë. Sipas pritshmërive, koalicioni fitoi thellë zgjedhjet e vitit 2013, duke siguruar 83 mandate. Njësoj si trajektoria e marrëdhënieve të tyre në të kaluarën, edhe tani, dashuria mes tyre do të ishte e shkurtër. Sa herë në publik qarkullonin skandale, të dy sulmonin indirekt njëri tjetrin. I tillë ishte rasti i shpërthimit të skandalit Qez Dia. Në publik qarkullonin lajme që vinin në akuzë kreun e atëhershëm të Kuvendit, Ilir Meta, se kishte përfituar rishfet në vitet 2010-2011 nga kompania që kishte fituar kontratën për mbledhjen e borxheve të Qez. Rama shihej nga LSI si sponsorizuesi këtyre lajmeve. Unë nuk kam as detyrë dhe as nevojë të mbroj Ilir Metën. Unë nuk besoj që ka për të patur luftë hapur ndonjëherë. Sepse nuk besoj që në Shqipëri politikanët i shpallin luftë njëri tjetrit, luftë fisnike. Ata kam pas 2 çështje kryesore në jetën e tyre. Marrëveshja ose bashkëpunimi domosdoshëm, dhe e dyta, dallimet kulturore esenciale. Dallimet mes aleatëve ishin thelbësore, pavarësisht se të dy i trembeshin shpallje së një lufte të hapur. Mosbesimi ishte aty, sa herë në diskutim ishte një çështje e rëndësishme. LSI-ja ka menduar gjithmonë që të ecë përpara, duke i bërë varrin Partisë Socialiste. Reforma drejtësi ka qenë një nga fërkimet më të mëdha mes PS-së dhe LSI-së. Kanë qenë më tepër spekulime dhe lojën e spekulimeve Rama është mjesht, patjetër. LSI nuk ka qenë pengesë, Ilir Meta nuk ka qenë pengesë për reformën.
unë jam I bindur që askush nga drejtuesit 30 vjeçar tashmë të politikës shqiptare nuk është interesuar për atë reformë. Në fillim të vitit 2015, ish deputeti I Partisë Socialiste, Tom Doshi, akuzon publikisht Ilir Metën se kishte porositur vrasjen e tij. Ai publikon edhe video dëshmin e një personi që pretendoi se kishte marrë porosin. Opozita nis protestat ku kërkon largimin e Metës. Je kokë qelbur. Mirë, më dëgjoj pak. Ruaj zërin. Çdo votat e krimit. Ju lutem, jep janë ilaçet për ty bëj çdo sakrificë. Po për Shkëlzen Berishën e kam dhënë një herë dorëqen. Dakor? 2 herë nuk e jap për Shkëlzen Berishën. Kjo është një shfaqje shumë e trishtueshme, në cilën janë përfshirë një tuf politikesh dhe rrugëçish. Jo, ai s'ka pas respekt asnjëherë për Ilir Metën. Jemi të sinqert. Zgjedhjet lokale të 2015-s ishin një tjetër pikë kulmore që njohu 2 anët e medaljes së raportit mes 2 aleatëve. Në zgjedhjen e 21 qershorit, ne do të paraqitemi me kandidat të përbashkët. Unë dua të shpreh kënaqësinë për bashkëpunimin mjaft konstruktiv që kemi pasur deri tani dhe që do të vazhdojë të jetë. U kriju një klim dasije, të thosh, veçanërisht pas zgjedhjeve lokale të 2015-s, ku Meta, LSI ndjeje e tradhtuar. Mes Ramës dhe Metës ishte një marrëdhënie sforcuar me mungesë të fortë besimi. Të dy prisnin kurthe mes njëri tjetrit. Reforma në drejtësi ishte një tjetër pikë përplasje mes tyre. Rama hapte fjalë se Meta nuk e do reformën në drejtësi për shkak të problemeve në të kaluarën, dhe kundërpërgjigja vjen në verën e vitit 2016. Rruga më mirë do të jetë ndërtimi I një qeverie ekspertësh. Unë personalisht jam gati që për hir të kompromisi që nga ky moment të jap dorëheqje nga kryetari I Parlamentit, nëse kjo I shërben kompromisit. Unë e konsideroj qeverinë përgjegjësi dhe detyrat të qeverisë së përgjegjësi. Jo privilegje që I ke dhe nga cilat heq dorë për përgjegjësi. Shpesh herë qëndrimet e LSI-s ishin pak a shumë të njëjta me të Partisë Demokratike në opozitë. Me shumë sforco, Rama dhe Meta mbyllën bashkë mandatin qeverisës. Ndërkohë, pak para përfundimit të qeverisjes, në shkurt të vitit 2017, opozita hidhet në protesta dhe kërkon ngritjen e një qeverie teknike për organizimin e zgjedhjeve parlamentare të qershorit. Këtu, Meta mbështet Bashën, dhe ky ishte një sinjal për vitet e vështira të bashkëjetesës politike me Ramën. LSI deklaron se vendi në këto momente ka nevojë në mënyrë të veçantë për një qeveri të besimit për zgjedhjet të gjithë pranuara nga të gjithë. LSI për këtë qëllim vendos të vërë në dispozicion të zgjidhjes politike në vend të gjitha mandatet e saj politike, që nga mandati kryetarit të kuvendit. Nga ana tjetër, Rama dukej se ndjente për erë kërcënimin nga Meta, dhe për të shpëtuar prej tij, vendos që Ilir Metën ta bëj president sipas paktit të 1 prillit 2013. Do të udhiqem vetëm nga dashuria e pakufishme për Shqipërinë dhe për gjithë shqiptarët, duke lënë pas bashkë me 25 vitet e mia në këtë kuvend, çdo debat apo përkatësi politike që kam patur për t'ju përgjigjur lartësisë së re të detyrës së presidentit të Republikës. President, më me PD-n, po jo I PD-s, se Ilir Meta ne nuk gjenim dot as në PD. Mendoj që zgjedhja e Metës president, që një rezultat I rrethanave që krijuan, Në farë mënyre, një politikan aktiv si Ilir Meta, është më mirë të izolosh diku në një zyrë shteti se sa ta kesh përballë. Tjetër. Në 17 maj të 2017-s, Rama dakordsohet me kreun e Partisë Demokratike, Lulzim Basha, duke sajuar një qeveri gjysmë teknike, por me Ramën që mbetej kryeministër. Marrëveshja I mundson të regjistrimin e Partisë Demokratike në zgjedhje, pavarësisht djegjes së afatit,
por nuk mund të kishte koalicione, lëvizje që favorizonte dy partitë e mëdha. Në zgjedhjet e 17-s, Partia Socialiste e bëri ofertën për LSI. Rama e ka pas ëndër këtë gjë që të fitonte zgjedhjet vetëm. Ky ishte ëndra e tij politike. Dhe arriti në fakt në 2017 në mënyrë të çuditshme me një marrëveshje taktikisht shumë fitimprurëse për të, por praktikisht shkatërrimtare për vendin. Akordi Rama-Basha uli tensionet dhe fushata nisi mjaft e qetë. Kjo rriti shqetësimet e LSI, kreu i së cilës tashmë ishte zgjedhur president. Në publik qarkullonte teza e një koalicioni Rama-Basha. Ata që deri para ca kohës ju thoshin mos votoni për LSI-n, se do shkojnë me PD-n, tani thonë PD-s, ama na shpëto nga ky uragan. LSI-n unë e përreshtoj si një mundësi, sepse LSI-a e humbi mundësinë. Nëse ka koalicione strategjike, programore, etj. Këto e gjëra për të parë. Qetësia dhe dashuria kishte marrë fund edhe një herë mes dy krerëve të sëmajtës, dhe fjalori një lufte të hapur ishte rikthyer. E bona jonë quhet rilindje, po vjen ora për 1 milion krushta. Më vjen sinqerisht shumë keq që aleatët tanë sot kanë dalë nga binarët e arsyes. Qiren, bërtasin, kërcënojnë. Padi, do thot, mashtrim, manipulim dhe pavesi. Këta janë gjithë një tuf artistër cirku. Erdhi fundi i kartelit të kanapisit dhe të krimit. Specialista e prokurimeve Goca Hallës, tendrat i bën Goca Hallës. Si mund të prodhoj një pushtet tepsi? Vetingu nuk do t'jetë tu, po do t'jetë për krye faqezion që flet për veting dhe për reformë në drejtësi, për atë që mbuloi gjithë Shqipërinë me drogë, për atë që nuk la trafikant pacuar në parlament. Prandaj politikanët nuk kanë qenë kurrë të gatshëm të hyjnë në reformën e drejtësisë, sepse është si të sharrojnë degën kurrin. Ne i hym dhe e bëm. Dhe aty filloi krisja e koalicionit. Mashtrim, manipulim dhe pavesi. Në këtë kohë, presidenti zgjedhur Meta, i cili ende nuk ishte marrë detyrën, përdor dekretet si formë kërcënuese ndaj Edi Ramës. Nuk do të ketë dekret, as për kryeministër, as për ministër. Dekretet do të vinë vetëm nga i proces i ndeshëm zgjedhor, asgjë tjetër. Pik. Rama arrin të fitoj zgjedhjet i vetëm. Takimin e parë me deputetët e zgjedhur e nis me një mesazh për Ilir Metën. LSI-a përpara Shqipërisë është një vrim në ujë. Komunikimi mes Ramës dhe Metës ishte vetëm institucional dhe mjaft i ftohtë. Përplasja hapur mes tyre do të ndodhte kur kreu i shtetit refuzon dekretimin e Sander Leshajt si ministër i brendshëm. Kryeministri nuk arrin do t'i ruaj nervat ndaj Metës dhe edhe dyshimet në parlament se dekreti Leshit është kthyer në pazar nga ana e presidentit. Po mos qoftë ajo që më ka thënë mua. Larg qoftë. Se çdo gjë mund ta përballoj, po një president që sharak nuk e përballoj dot. Për atë dhënë tim. Meta vendos Ramën përballë një situate të njëjtë edhe në fillim të vitit 2019. I afruar tashmë me Ditmir Bushatin, Meta refuzon dekretimin e Gent Cakajt si ministër i jashtëm. Sot, në momente të rëndësishme të sfidave tona rajonale, Ministria për Europën dhe Punët e Jashtme të Shqipërisë nuk mund të kthehet në autoshkollë, ku usta i madh kërkon të mësoj gjeniun si të ndryshoj kufijtë të gjithë Ballkanit perëndimor. Mos prisni të merrem më me një pengmarrës të kushtetutës në zyrën e presidentit, i cili është katandisur në çizme rezervë të doktoreshës së shkencave. Në këtë situatë, Rama bën një lëvizje surprizë. Ai merr vet postin e ministrit i jashtëm dhe menjëherë pas betimit, detyrën ia delegon Cakajt. Në shkurt të 2019-s, opozita djeg mandatet e deputetëve dhe nis një mori protestash, disa prej të cilave janë shoqëruar me akte dhune. Meta bën protagonistin, duke kërcënuar me të njëjtën mënyrë si në vitin 2016, kur ishte kryetar kuvendi. Jemi gatshëm për të dyja ekstremet.
Që nga dorëzimi i mandatit tim si president deri tek sakrifikimi i jetës time si Salvador Allende për të ndaluar instalimin e një junte që mund ta kthente Shqipërinë 30 vite pas. LSI-ja nuk përfaqëson më as Ilir Metën. Ilir Meta ndihet kaq i papërfaqësuar sa i duket sikur një juntë ushtarake do sulmoj pallatin presidencial. Oferta e presidentit ishte dorëheqja. Ai refuzon të marrë rolin e ndërmjetësit mes palëve. Mes rreshtave, mesazhi ishte për Ramën. Presidenti i Republikës nuk mund të ulë tavolin 2 njerëz apo 3 njerëz që thonë ne nuk ulej me këtë se është kryeminist apo si kryeminist, apo edhe me dikë tjetër që thotë që 30 qershori do të jetë një ditë të suksesi e madhe për demokracinë. U shfaq shpëtimtar i atyre që kishin mbetur atje rrugë, as më shumë as më pak, po presidenti i Republikës. Por unë nuk mendoj që konflikti sot në Shqipëri është Meta Rama. Konflikti sot në Shqipëri është diktaturë demokraci. Jemi në këtë nivel. Këtu po diskutohet pluralizmi, po diskutohet fjala gojës. Ai bën gjithçka që duke ndikuar nga pozicioni i presidentit. Me këto që bën, ta udhëheq opozitën duke i larguar gjithë tjetër. Mes vendosmërisë së opozitës për të refuzuar hyrje në zgjedhje dhe Ramës që refuzon të dorëhiqet, kreu i shtetit ndërmerr një akt të paprecedent duke anulluar 30 qershorin si datën e zgjedhjeve lokale. Prapaskenat ishin edhe më të errta. Meta kishte konsumuar një drek me kryeministrin Rama dhe i kishte komunikuar se do të zhdekretonte datën e zgjedhjeve në 28 qershor. Kjo nuk është pranuar nga Rama gjatë drekës së konsumuar dhe për këtë arsye Meta vendos të bëj publike zhdekretin në 8 qershor. Zgjedhja në Republikën e Shqipërisë nuk ka dhe nuk do të ketë pa dekretin e presidentit. Përsëri gabim dhe përsëri unë po ju them zgjedhja do bëhen në 30 qershor. Kemi patur i drekë dhe sekrete. Kemi pasur disa, po e fundit në pallatën e brigadave para 10 ditësh ndoshta. Unë jam i surprizuar nga reagimi tim as ti vendimi. Duan se duan njëri tjetrin, ata prap aty janë me njëri tjetrin. Fakti është që ja, edhe në deklaratat e fundit presidentit ne mësuam që kishin ndarkuar rregullisht bashkë. Ndërkohë që ne dinim që po kërkojnë nuk flasin njëri me tjetrin. Meta bën një lojën e opozitës. Ai e bën lojën për veten e tij. Tashmë, betejë mes dyshes Rama Meta është e hapur dhe tensionuar. Njësoj si në këto 20 vite, urrejtja mes tyre tashmë ka prekur kulmin. Ilir Meta e ka humbur të drejtën të qëndrojë në zyrën e presidentit të Republikës. Presidenti është zgjedhur nga parlamenti, natyrisht jo nga ky, nga një parlament plotësisht legjitim. Presidenti nuk ndalon askënd të çmendet. Përkundër, i fton të gjithë që të izolojmë çdo të çmendur. Nga fronti i shpëtimtarit të opozitës s'kemi parë gjë akoma. Maggioranca teston votat e saj për shkarkimin e presidentit Ilir Meta. 100 deputet votojnë një rezolut që kundërshtonte dekretin e kreut të shtetit. Kujt më shumë se Ilir Metës janë falur përçarjet, ilet, skandalet dhe i është dhënë kaq e kaq herë mundësia të rilind. Kostumi i presidentit ndoshta e kufizon nga fjalori ashpër. I gjendur në siklet dhe pas një zgjidhje, Meta nuk ka asnjë armë se si të përballet me Edi Ramën. Nuk ka shans rilindja të shkarkojë Ilir Metën. Absolutisht, jeni të sigurt ju. Nëse Ilir Meta është vërtet i shqetësuar, e ka shumë thjesht. Ti thot Monikës të qetësohet? Kam unë frikë. Unë nuk besoj ta ketë thënë se nëse ka në njëri në Shqipëri që di që unë s'kam frikë nga asgjë, ky është zoti Rama. Se Ilir Meta thotë mora nga agjencitë listë patuses, nga shërbimi sekret i Fallxhorës, që i tregon filxhan, edhe i thotë shiko se po shoh një sigjar për që po kthehet në formë tete, që do të thotë në 8 qershor do bëhet nami. Në kontradiktat midis tyre tani ka
ka një fantazëm që është reforma në drejtësi. Unë besoj se zoti Meta është pjesë e përpjekjeve të opozitës për të delegitimuar institucionet dhe për të rrëzuar majorancën. Fakt është që Shqipëria është tek sentenca njëri goshdës tjetri patkohet. Fundi i historisë është kjo, po çojmë vendin në një përplasje idiote. Periudha e verës duket se i relaksoi palët dhe ulën disi tensionet. Presidenti nuk i kurseu mesazhet e koduara teksa shpeshherë publikonte video nga rrugëtimet e tij të shumta në zona turistike shqiptare. Të dashur miq, më mirë det se në pishim. Nga ana tjetër, mazhoranca vijoi me procedurat për shkarkimin e Metës. Dhe nëse kjo ndodh, atëherë mund të themi se ky është fundi vërtet i një marrëdhënie fluide mes Ramës dhe Metës në 20 vitet e fundit. Thelbi i përplasjes se Ilir Metës me Edi Ramën është e ardhmja. Ndan çështja e pushtetit. Dikush tjetër mund të shtoj edhe të tjera, çështja e ndikimit, çështja po them edhe interesave ekonomike, financiare.